Jo perimi. Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në kallëzo për një me. Në edicionin e sëntëm do të flasim për problemet e cilat i kemi zbuluar në një shpronësim apo në një trase të rrugës në rajonin e Malishevës. Bëhet fjalë për ndryshimet të cilat ka ndodhur në trasenë e rrugës qarkore e cila lidh Malishevën, ndryshime këto të cilat janë bërë nga qeveria e Kosovës, nga Ministria e Infrastrukturës, e cila qeveriset nga Lëvizja Vetëvendosje, e të cilat shkojnë si benefician për njërën nga familjet e kësaj zone, familjen Hoti, e cila është familje e njërit prej aktivistëve të kësaj partije, pra të Lëvizjes Vetëvendosje. Në pjesën e dytë të emisionit do të flasim për raportimet të cilat i kemi pranu rreth një denoncimi për shkelje të rregullave dhe të sigurisë në punë në rajonin e Mitrovicës, ndërsa në pjesën e tretë do të ndjekim një intervistë mjaft interesante me Nancy Soderberg, drejtoreshën e NDI-së në Kosovë, e cila flet fillimisht për rolin e NDI-së në vendin tonë, e po ashtu na sjell një përvojë mjaft interesante të kaluarës së saj si pjesë e administratës së ish-presidentit Bill Clinton. Intervistën me Nancy do e ndjekim në pjesën e tretë të emisionit, ndërsa tani shikues të nderuar do fillojmë të ndjekim hulumtimin të cilën e ka realizuar kolegu im Valon Fana, e cila flet për mënyrën se si traseja e rrugës, rrugës qarkore të Malishevës është ndryshuar për shkak se aty kanë pruna disa prej familjarë të njërit prej aktivistëve të vetëvendosjes. Ta ndjekim hulumtimin e Valon Fanës. Shikues të nderuar, gjatë këtyre 2 viteve të fundit, kemi dëgjuar shumë deklarata ku Lëvizja Vetëvendosje akuzon ish-qeverit për çështjet e shpronësimeve dhe zonave ku bien rrugët e autostradat. Kemi dëgjuar akuza se shpronësimet janë kryer me korrupsione me dallavere. Kemi dëgjuar po ashtu pretendime ku rrugët janë shtru ka arat e ministrave, deputetëve e simpatizantëve të ish-pushtetit. Në emisionet tona kemi trajtuar disa herë shpronësimet në Malishevë. Kemi tregu se kush prej zyrtarëve të komunës ka përfituar prej shpronësimeve të autostradës. Kemi tregu edhe për shpronësimet në parkun industrial e zona tjera të kësaj komune. Sot jemi në Malishevë sërish për me trajtu një rrugë e shpronësimet të cilat ndodhin për shkak të rrugëve. Kemi kuptuar shikues të nderuar që Ministria e Infrastrukturës, që udhëhiqet nga vetëvendosje, vendos me i bën ndryshime në trasenë e rrugës Unazore këtu në Malishevë. Të dhënat na tregojnë që kur Ministria që udhëhiqej nga Palekoj e kishte projektuar këtë rrugë, rruga do të ndërtohej afër objektit që e përsheni prapa nesh. Por, ardhen në pushtet e vetëvendosjes ka ndryshuar trasenë. Pronari i kësaj toke ku po ndërtohet ky objekt është Muharrem Hoti. Muharrem Hoti është agja i Valon Hotit. Valoni është zyrtar i lartë në partinë Lëvizja Vetëvendosje. Ajo që kemi kuptuar deri më tani është që ndryshimi i trasesë së rrugës është bërë me një vendim të Ministrisë që drejtohet nga Liburnaliu, bashkëpartiak i Valon Hotit. Për me kuptu situatën pse ka ardhur deri këtu dhe pse po ndodhin këto ndryshime, fillimisht do t'i takojmë disa prej banorëve të kësaj lagjeje. Na që 5 vite nuk e punojnë ato këntuën fare heq. Përveç asajna, edhe dheve të cilin na hek, kur kanë bën hopin e rrugës, e kanë gjona për orë krejt përgjësi, edhe tash e 5 vite nuk e punojnë. Sa është pavarësisht sipërfaqja e tokës juaj atje? Unë e kam 45 orë. Sfundmi është bën një plan për ndryshimin e destinimit kësaj rruge. A jeni të njoftuar? Jo, nuk kemi të njoftuar për këto. A keni bisedu me dikën deri tash? Jena mundu me marrë informacione në komunë, të cilët na kanë dhënë shumë pak informata. Kam shku edhe në Ministrinë e Infrastrukturës, po nuk e kam taku zyrtarin i cili është kompetent për këtë punë. Çka ju dëmton kjo rrugë? Neve na dëmton së pari, ku është bën para 5 vite hapja e rrugës, prej atëherë deri më tani
na s'kena punu si që thash edhe më herët. Po tash me ndryshimin e trasesë që po thëni ju, edhe faleminderit se keni ardhur me na marr për këtë intervistë, edhe për këtë ndryshim, cilët ju po thoni, përveç asaj neve na dëmton përsëri me trasenë e dytë. Do të thotë si ora e ime dëmtohet e tëra. Kjo edhe para 5 viteve nuk është diskutuar. As na kanë bën neve njoftimin, të cilën vetëm e kanë hap. Ka thonë kjo është traseja për ta, se mos pari shkon një njoftim, pastaj bëhet vlerësimi i tokës cila është, ato asnjëna s'e kanë bën. As Kuvendi Komunal, as Ministria e Infrastrukturës. Edhe po më intereson, a keni më anku, a keni më lyp shpjegime, cila është kërkesa ju për ministrinë? Kërkesa jonë është këto të cilën ti e tha pak më herët se do të ndryshon traseja rrugës, neve nuk na konvenon absolut ndryshimi i saj, sepse po ndëmtohem që 2 herë. Para 5 viteve edhe tani. Atëherë na kërkom deri në pikën e fundit do të mundohem me kon qysh është hap në fillim rruga, me kon të njëjtën trase qysh a kon më herët. Tash të çdo ndryshim neve nuk na konvenon, se unë po flas edhe në emrin e axhallarëve të mesë atyve e prek tokët e tyre. Na si banor do të njekëm rrugën ligjore, do të sosim gjitha rrugë ligjore, atëherë i shohim çka do të ndodhë. Amo vetëm me ligj, jo jashtë ligjit. Rruga vjetër ka pas miro, të me thonë, që kje pjesë, qështu që? Ka pas me dalë në qeshtë prëvnës tematje, dhe me thonë rreth rrotullimi, Unazës është në 2 parcelat e mija, edhe nalt edhe poshtë, në rrugën kryesore. Po tashti po flitet që ka ndryshim, dhe me thonë kjo është projekti para 5 viteve që ka pas më lëmcun këtë projekt. Çka po flitet tash? Çfarë ndryshime po dojnë me ndodhë? Tashti po flitet që ka me pas DVM për nevojat që i kanë kërku njështë. Kur e keni marrë vesh edhe a jeni njoftu prej dikujt zyrtarisht për këtë ndryshime? Zyrtarisht nuk kena asnjë lajm, asnjë lajmërim, as shpronësim tokës, asnjë gjë. Pse po mendoni që po ndodhin këto? A është e drejtë me ndodhë kjo? Kjo nuk është e drejtë. Absolut. Do me thonë, ne kërkujna vetëm planin para 5 viteve që ka pas më bon, edhe tjetër asnjë gjë. A i konvenon dikujt me ndodhë kjo? Po, kanë njerëz nevoja personale, dikun ai konvenon, ama për neve nuk është kjo as pak e konvenueshme, edhe nuk lejojna që të ndodhë kjo. Ferat, çka ju dëmton juve ndryshimi i trasesë? Ndryshimi i trasesë dëmton, dhe me thonë, prej pikave që ka pas me ardhë, tash ngjitet direkt në parcelat e mia, dhe me thonë, shumë më naltni, edhe normal që dëmtimi është çdo herë më i madh. A keni biseduar me ministrinë rreth shpronësimeve, rreth çmimit të shpronësimeve, a dini çka ndodh? Nuk kena asnjë lajm për shpronësim, as për kumbon kërkesë me taku, dhe me thonë, Ministria të Ministrisë Infrastrukturës, po më ka thonë që gjatë kohës kur lirohen dhe mas ne s'kena pas në farë lirje. Çfarë hapa tjerë do në mi ndjek si banor, Si banor, na kërkujmë vetëm ligjin, dhe me thonë, mënyrë ligjore, vetëm rrugën që shokon para 5 viteve. Ky projekt. Nuk janë më pritur këtu ndryshime as pak prej pronarëve të toka, dhe me thonë. Nuk jam i vetmi pronar që më prejkë mu edhe që më të më tënë, po ka edhe pronarë tjerë në këtë rrugë. Po nuk ka drejtësi, nuk ka shtetë, edhe pas ne ndodhin këto kujnat i konvendon, lëviz tranziti, lëviz rrugën, gjana tjera. Nuk është mirë me ndodhë kjo, pa paralajmërimin e Ministrisë, dhe me thonë me paralajmëru pronarët të senë, dhe me thonë vetëm që u konvendon polve, nuk është në rregull me ndryshu kjo. Në komunë kemi siguruar disa dokumente interesante. Familjes Hoti nuk i ishte lejuar ndërtimi për shkak se në këtë pronë planifikohej ndërtimi i rrugës. Ky është vendimi me të cilin ishte refuzuar leja ndërtimore. Ky vendim është marrë me datën e 10 qershor 2022.
Por, të dhënat tregojnë që ndërhyrja nivelit qendror, pra Ministrisë së Infrastrukturës, i mundësoi familjes Hoti të marrë leje ndërtimore. Në dorë kam një vendim tjetër, i cili është nxjerrë e i cili thotë se pas ndryshimit të trasesë së rrugës, objekti mund të ndërtohet. Provat që i kemi në teren na tregojnë disa indikacione të forta. E para, në pronën e familjes Hoti ishte planifikuar ndërtimi i rrugës. Sot, aty po ndërtohet një objekt. Ndërtimi i objektit u mundësua vetëm pasi qeverisja në qendër e vetëvendosjes vendosi me ndryshu trasenë e rrugës. Pronari i objektit është Muharrem Hoti, e nipi i tij, djali i vllaut, Valon Hoti është koordinator në Lëvizjen Vetëvendosje. Banorët na thanë që procesi i ndryshimit të trasesë u bë pa i konsultuar ata. Po shkojmë në komunë me e pa nëse komuna ishte konsultuar për këto vendime. Drejtor, një rrugë në fshatin Caralluk është projekt që 5 vjet që ka nis, apo na tregon fillim për çfarë projekti është fjala atje? Po bëhet fjalë për tranzitin e madh të qytetit Malishevës, do të thotë është një projekt që ka qenë shumë i nevojshëm që tash të jetë i realizuar, mirë po për arsye buxhetore do të thotë dhe për shkak të mos përfundimit procedurave të shpronësimit, do thotë ka mbetë ende pa u përfunduar ky projekt, kështu që ka qenë shumë i nevojshëm për komunën e Malishevës dhe komplet rrethinën. Informatat e fundit i kemi që rruga që ka qenë e projektuar ka pësu ndryshime. A jeni ju të informuar si komunë? Ne jemi të informuar për shkak të një ankesës që ka bën një person dhe do të thotë Ministria e ka trajtuar si kërkesë individuale, ka bën komision dhe kompania e cila ka bën projektin kryesor është marrë edhe me këtë çështje. Dhe kështu që e kanë bënë devijim të rrugës me qëllim do të thotë që bëhet të mundësohet ndërtimi, kështu diçka ka qenë. Mirë po, zyrtarisht ne nuk jemi komunikuar ose nuk jemi pyetur nga Ministria, edhe pse është projekti i Ministrisë, mirë po unë besoj që edhe komuna duhet që të jetë involvuar këtë, do të thotë të japë edhe komuna kontributin e vetë, pëlqimin ose mos pajtimin me këtë çështje. Pra bëhet fjalë për një objekt i cili po ndërtohet, aktualisht ka duke u zhvilluar ndërtimi atje, a bëhet fjalë ju i keni lëshu si komunë lejet për atë objekt? Çështja e leje ndërtimit është në sektorin e urbanizmit, do thotë nuk e di a është pajisur me dokumentacion apo jo. Mirë po, unë mund të flas vetëm për çështjen e trasesë dhe pjesës të pronave që preken nga ky tranzit. Edhe sa keni ju informata, po thoni që nuk keni njoftuar realisht prej Ministrisë, po për çfarë ndryshime po bëhet fjalë, po a ka devijim shumë të madh të rrugës? Është një devijim jo i madh, është një devijim i vogël, do thotë që me siguri çdo devijim i rrugës një parcelë mundet me prek ose me dëmtu më shumë, ndërsa tjetër më pak, kështu diçka. Edhe gjitha po ka nis prej një ankesës pronori i cili po ndërton tash ato një objekt. Me sa di unë po, kështu ka qenë. Cili është komunikimi juaj me Ministrinë, pra prej fillimit kur ekziston si projekt? Me Ministrinë lidhe me këtë projekt, do thotë ne kemi pranuar projektin kryesor në vitin 2018. Dhe pastaj kur është nënshkruar kontrata për fillimin e punimeve nga operatorët kemi pas komunikim edhe mbikëqyrësi që ka qenë i këtij projektit. Mirë po tash së fundi nuk kemi pas ndonjë komunikim se pse duhet të bëhet ky ndryshim ose cilat janë arsyet ose cila është efekti i saj, nuk kemi pas asnjë komunikim zyrtar. Banorët e asaj ane, a janë ankuar te ju? Kemi pas disa banorë të cilët do thotë kanë ardhur me lyp sqarime, për shkak se ndoshta edhe është krejt e natyrshme ata mos me ditë që ku bëhet ndryshimi dhe devijimi dhe kujt është projekti, edhe kanë kërkuar do thotë që edhe ata më u mundsu kjo çështje,
kështu që ne kemi thënë se as nuk e kemi ndryshuar, as nuk mundna me ndryshuar, sepse është projekt i Ministrisë nga fillimi deri në përfundim. Edhe krejt në fund, drejtor, si me thonë, a kërkoni që Ministria të pakten me pas një konsultim, një informim, a do duhej, procedurat, a thuajnë që do të më zhvillu ndë një diskutim publik për këto ndryshime? Është një projekt i madh, besoj që përfshin shumicën e pronave që kalon ky projekt në prona private. Dhe unë mendoj që nëse merrem parasysh secila kërkesë e secilit pronar, atëherë do të kemi shumë kërkesa dhe shumë ankesa. Normal na duhet mi trajtu kërkesat edhe ankesat e qytetarëve, mirë po spari do të me pas parasysh interesin publik dhe do të thotë funksionalitetin e projektit. Pastaj do të thotë edhe çështje tjera që vinë ndërkohë ose gjatë punës. Pse ka ndodhur ky ndryshim, drejtora, keni mujtë me kuptu? Ato që thash edhe më herët nuk kena ndonjë shkresë, vendim, arsyetim, do thotë që na drejtohet neve edhe që arsyeton këtë veprim. Përveç që do thotë është ndryshu, është deviju. Kaq kemi. Ta mundet mi konvenu ky ndryshim dikujt? Do shtatë e konvenon dikujt, mirë po ato që thash nuk mundet do thotë që mu trajtu kërkesat veç e veç, edhe ma na shkalu institucioni. Këtë rast komuna Malishevës. Edhe pse është projekti Ministrisë, është shumë i mirësuar dhe thash me fillim për komunën tonë, dhe normal që do të ishte i mirësuar sikur të fillonin procedurat e shpërndësimit dhe ndohej buxheti mjaftueshëm që të fillon ky projekt dhe të realizohet. Mirë po, jo në këtë formë do të thotë që të bëhen këto lëvizje, nëse nuk ka ndonjë arsye të bazuar, do të thotë cilat i vlerësojnë vetë ekspert që duhet bëhen në devijim, për shkak se çdo kohë ndodhin devijime, por arsyetohen me çështje të cilat janë në interes të përgjithshëm. Në komunë kuptuam se janë disa çështje të paqarta. Pse ndodhi kjo? Cila është arsyeshmëria dhe kush përfiton nga kjo? Për me e zborë këtë çështje, ne kemi kërku qasjen e dosjen e lëndës nga Ministria Infrastrukturës dhe Ambientit. Janë mbushur më shumë se 15 ditë shikues të nderuar dhe dosja vazhdon të jetë e mbyllur për ekipin tonë. Për me sqaru situatën, kam kërku qëndrim edhe prej Ministrit Liburin Aliu. Ata na kanë konfirmuar se i kanë marrë pyetjet, por përgjigje nuk kemi marrë deri në momentin kur po e transmetojmë emisionin. Rruga do të shtrohet nga Ministria Infrastrukturës dhe njëri nga përgjegjësit për infrastrukturën në Ministri është Hysen Durmishi. E kam telefonuar zoti Durmishin për me tentu me zbulu arsyen se pse u ndryshu traseja. Ju ftoj me ndjek telefonatën. Alo, përshëndetje, zoti Durmishi, si jeni, jeni mirë? Jam Valon Fona, për thras prej kallzo.com, më falë nëse pjo shqetësoj, të lutem. Urna. Ju kom thirrë mi u pyet një projekt e një rrugës tranzit në fshatin Caralluk të Malishevës. Së fundmi, Ministria Infrastrukturës ka marrë një vendim për ndryshimin ose destinimin e kësaj rrugës tranzit. Jo, s'kemi marrë kurfar vendimi për asë ndryshim as përdohet që s'janë të zhvilluar prioritete fare. Sa kom informuar. Sepse në pjesën ku po ndodhin ndryshimet, ne kemi pa disa projekte këto, flitet për një pronë e cila është në emër të Muharrem Hotit, agjës së Valon Hotit, të zyrtarit Vetëvendosjes të jo në parti. Ne deshtë të mjë pyet nëse keni ndiku në sen si parti, mi abot më ishme tash ndërtimin e objektit, ato ndryshimin e rrugës? Jo, nuk kam asë një informatë, nuk jam zyrja në pushen. Po, muni me bo pyqje, me bo kërkes për dokumentë qytetare, ata jo pensë. Nuk e di sa të ndryshime që atë realizimit projektit bon në plot vende, po shqyrëzohen të departamentit. E qartë e kemi bo para ma shumë se 10 dite realisht kërkesën, nuk kemi marrë hala asnjë përgjigje. Në qoftë se keni bo kërkesë për qasjen dokumente qytetare, merrni sepse është
obligim ligjor. Para 11 ditë realisht e kemi bërë, kur janë bën 9 ditë e çu edhe një kërkesë, pakte me pas një përgjigje që po shqyrtohet kërkesa jonë, s'kemi marrë kurrë. Vetë nuk jam në Kosovë, kështu që s'po di çfarë më thonë me telefon, por javën tjetër jam atje dhe departamenti e ka për obligim një aftësi përgjigje nëse kemi bërë kërkesë për çështjen e dokumentare. Po jo si me anë si koleg parti me valonin nuk keni pas. Mos më bën kësi pyetje, sepse nuk janë çështje që diskutohen në nivel të ministrit. Ndryshime gjatë realizimit të projekteve ndodhin në plot vend, por duke njek procedurat. Nëse ka pas diçka të tillë, nuk ka lidhje kjo me emrin e personit. Po e jona është më pyet zoti Durmishi, besoj na kuptoni, e juja është më përgjigj. Po, vetëm se masanena qysh pe i qitni, edhe kjo është në rëndësi. Ashtu qysh janë zakonisht në qesin. Po doni me marrë veç një kështu që e kemi thirrë zavend ministrin dhe kështu, unë nuk jam zyre për me i pas këtë informata. Okej, e qartë. Traseja rrugës së tranzitit në Malishevë është ndryshuar dhe ndryshimi ka ndodhur për t'i mundësuar familjes Hoti ndërtimin e një objekti. NIP-i Muharrem Hotit ka pozicion organizativ në vetëvendosje. Për me qenë korrekt, ne kemi taku NIP-in. Në një takim Valon Hoti nuk ka pranuar me u deklaru për këtë çështje. Na ka thënë me i dërgu pyetje në email. Këtë e kemi bë mirë, po përgjigje nuk kemi marrë ende. Protagonisti kryesor i çështjes Muharrem Hoti ka pasur një komunikim me ne. Ai ka pranu me hap telefonin, por jo edhe me na dhënë një intervistë. Po e dëgjojmë një bisedë që e kemi bë me ta. Alo, përshëndetje, zoti Hoti, si jeni? Jam Valon Fona, pyet rast nga kallzo.com. Mos ju pengoj diçka të lutem. Deshta më pyet nëse mundemi me u taku, jam në Malishevë. Në lidhje me rrugën në Caralluk, atje ku po e ndërtoni edhe një objekt. E kemi marrë vesh edhe disa ankesa që është ndryshu me kërkesë jujen traseja rrugës. Nëse mundeni. Jam njeri privat, nuk kam të bëj me ty absolutisht kurrë, çka të intereson drejtë institucionit. Do t'ju drejtohemi, po e kemi bë obligim ju kontaktua dhe juve një pyetje. Obligim, po ti unë s'më kontaktu, se fiq nuk duon me kontaktu ty, për çfarë arsye? Jo, unë do na më kontaktu juve. Po me tokën tam s'm bën. Jo, po është Jo, po ne bazova me tokat njerëz, jo njëri. Ai keni pse e keni kërkuar me ndryshu destinimin e rrugës? Zoti Hoti. Muharremi në telefonatin e parë ishte nervoz dhe nuk pranoi fare me fol me ne. Vendosëm edhe një herë me telefonu në mënyrë që me pas të qartë situatën se çka ka ndodhur. Alo, zoti Muharrem, si jeni? Vjetëm dhe, Ju thras prej kallzo.com, Valon Fona. zoti. Zoti Muharrem, të kum thirr me u pyet rreth rastës se herën e parë nuk na lat me u shpjegu, ndoshta më pyet, a jeni ju pjesë e vetëvendosjes? Ka të interesant ty për vllon një njeri, jam pjesë ku duan, ku dëshira janë. Unë jam njeri privat, kur në jetën tem institucionet s'kam punu. Ka të interesant ty ka jamon, me kon jamon. Çfarë peshe ka kjo, çfarë ti e ka kjo? Më huti drejtën tem me kon jamet e kjo mona? Jo, asnjëherë, vetëm nëse ju pyesim nëse vetëvendosja ka ndikuar që me u ndryshu rruga. Ja, ka ndikuar njeri gjallë, dokumentat I kam nuk është rruga hiç. Kjo nuk është e vërtetë. Ju lutem mos dezinformoni. Rruga ka lëviz për 1 metër mbrana tokës sime. Që jam pronari tokës sime. A mundeni me na dhoni një intervistë, me na shpjegoni? Nuk po du me dhoni intervistë, as nuk po du mu marrë me njerëz cilët jeni jo drejt. Munoj mi bon një gjyqësim pronë pasurit vetën. Ne veç jemi të trajtu rastin edhe po ju pyesim. Ti e trajtoj rastin natë ditë. Ti me mu s'ki asnjë arsye mu marrë edhe asnjë telefon.
Okej? Jo, ndërsa bëhet fjalë për pronë publike. Cilën jeni të ma ban ju muet. Je të më shantazhu ti mund pronën time. Edhe pikë. Qysh po ju shantazhaj në rrugë? Ti po më për kush je ti mund të jemë mundësuar ti? Unë jam gazetar, i cili jam të hulumtu një rast. Ma dizinformo. Se po dizinformoj? Cilën pjesë po dizinformoj? Ti, se cilën pjesë? Kush je ti mund të jemë muet për pronën tam ku ndërtoj? Unë jam Valon Fona, jam gazetar në Unë jam kallza.com. Muharrem Hoti, ti mu e ki ndaluar prej sotit mund të jemë telefon. Prej kujt e kam ndaluar? Prej me e ki ndaluar. Ti apo më kosnona? Ti që i bronë e fjellë për pronën tema? Jo, unë e pjo pes. Ti nevoj më pyet fare mu, nëse t'intereson ty, krejt dokumentacionin e pronës time, në nëmën teme kam pronën, çdo gjanë ligjërisht e kum tek për me bani lëvizje 1 metër më ma mundësua objektin mrena, pronës time e kum lëviz, e kum bo kërkesën, kam prit 1 vit e gjysë për këtë kërkesë e sa mu ka shturtu. Të të më shantazhën statet a kemë telefon, kjo është të tërqë. Nuk është shantazh, nuk është shantazh, kjo jam pyetjet mos e merrni shantazh, na pjo pyesin për një projekt Ministrisë të Infrastrukturës, Ministria e Infrastrukturës është institucion publik, na e mbikëqyrëm secilën punë publike, prandaj Unë nuk jam publik për dhonë, njeri privat. Po, veç ju jeni pjesë e një projekti publik, u ndryshu destinimi rrugës. Se ti s'po thua ki pronën e men tonë. Po kur e keni ble pronën? Kur e keni ble pronën? Po s'ka t'intereson ty aja punë. Po mirë jo, Ty do të marrë me bletën a me ble pronën më se leja? Unë e kam drejt, ma keni pos drejt me ble qatë prona. Që s'kum pos drejtën e me ble, shetë ma ti shpinë tonë e dita të të to që porë. Jo, Drejta po ma shetë dhe ki në men tonë. Ajo pronë ka qene destinune për rrugën dhe dallan dhe ma. Po të vërtet kjo s'ka besu ti, jam ati mu shpëntimin ose dhe për ti njëftem që kemi pas për shpëntim ja diçka, unë që të liraj pronën time, edhe pse jam një investim. A ka qene planifiku në ndërtimi rrugës ku e keni ju pronën? Jo, Një pjesë. absolutisht. E pse u ndalen punimet e objektit juaj ma herët pra? Në çfarë arsyetimi? Unë nuk e kuptoj tonë. Nëse ti ma gjenë vetëm një njeri në komunë Malishevë, që ka një sistem për shpërndim, ose ka një dëgjim publik për secilën pronë që ju po pretendoni që ka me rruga, unë e t'jap llogari. Unë e kjo pës, sepse në komuna kanë thonë që fillimisht ju kanë dalë punimet, sepse rruga ka qenë destinune për ndërtim e projekti Ministrisë. Ka rrugë të o zëdri. Ja, ka qenë projekti pej 2017-ës, ju e deni që ka më marru tranziti. Në është të nesër po mos një projekte dhe para 10 vjetë e kanë planifikuar në për bashkonin me ro. Ndosjen e juj që ju vete keni dorëzu, që shpo thoni s'ka pas më ndërtu rrugë, ju vete keni dorëzu 2 projekte 2016-ës edhe 2023-ës, e kom para syve këtë projekt, pse po thoni s'ka pas më ndërtu. Jo, veç po du me thonë që ka pas më ndërtu në rrugë, ka qenë një projekt fillestar, qaj projekt ka ndryshu. A duhet me ta liru krejt pronën time? Jo, bre, nuk po themi atë o zot një Muharrem. Na po themi nëse partia... Edhe një ta mone tyje, nuk është vetëm kjo pronë, që ajë tranzit, që po supozën ti, që është fillu që 10 vite, e që nuk ka asnjë lëvizje për parim ta, në për 3 pronat mija, si pas te po dashën gjithë pasurin e babës tim me ta liru tyja. Nuk është e vërtet, nuk po e thëmë të. Ja, nuk po e thëmë të. Të mu shprej aty kur nuk është etike, jam ja se ju që shprejtë. Ju e dini se si shprejni, veç unë nuk po e thëmë këto. Unë e pjo pës për projektin fjallë. Për juve, kë mund tjetë shantazh, për neve janë thjesht pyetje cilat kërkojnë përgjigje. Okej, a i more pyetje që unë ti mu me dhonë që në mjef me ta përgjigje. Jo, pa tjetër, na veç ja ofroj mundësin. Këto a kemi obligim, as gjë ma shumë as ma pak. Ka mundësi, mosin që du me mundësirë mu gazeta, ju jasë njëherë, as ju si gazetar. Shka të që ki, direkt, egzistojnë dikata, egzistojnë institucionet tona, cilat unë jam i pajit me gjitha dokumentet e mundshme. Edhe nëse një provën e gjanë këtë territor, Malishevë, Ferat, që ka leje ndërtimit për veçme, zonë të jasë në vari. Sugjerimi i Muharremit është mos me e thirrë më në telefon dhe krejt përgjigjet me i kërku në Ministri. Ministria, qysh e tham shikues të nderuar, për më shumë se 15 ditë nuk na ka ofruar qasje në këtë problem. Kjo rikujtojmë që banorët e lagjës na thanë se krejt procesi është bë pa u konsultuar me ta. Pra, thënë më shkurt, Ministria ka zhvendosur rrugën nga një arë e dikujt në një zonë të dikujt tjetër për me i mundësu që dikush me ndërtu një objekt. Pasi Ministria ka hesht për me dhënë sqarime, ne kemi zbulu që njëri nga njerëzit që ka marrë pjesë në këtë ndryshim është Hysen
ish kryesuesi i komisionit që e ka trajtuar këtë çështje. Po shkojmë të taku zotin Meroftin, i cili është në pension. Po të na është drejtu një kërkesë, faktikisht edhe si ankesë, për trajtimin e pozitës trollit përkatësisht të vizës së shpronësimit që ka kalu në për parcelën e personit në fjalë. Edhe ju ka drejtue sekretarit përgjithshëm përkatësisht Ministrisë së Infrastrukturës, ku pastaj sekretari përgjithshëm e ka emëruar një komision profesional për trajtimin edhe rekomandimin në lidhje me kërkesën përkatësisht ankesën e kësaj pale. Edhe çka kërkoj konkretisht pala? Po pala kërkoj se parcelat cilën ajo posedon ju ka defunksionalizue për arsye se traseja e rrugës gjithsesi brezi rrugor ka kalu nëpërmes të pronës së tina dhe në pjesën e përmendë të poshtme, përkatësisht në anën e gjatë të majtë parcelës, kanë me disa copëza të vogla të parcelas që kështu që ai nuk ka mujt me i shfrytzu ato, nuk ka mujt me marrë leje ndërtimore, edhe faktikisht kanë me të vogla grasi me pjesën që ju ka shpënsu. A është normal me bo që si kërkese një pal me kërku ndryshimin e pozicionit të rrugës? Po normal është pala me bo, sepse pala normalisht që shqyqen interesin e vetë personal, besa edhe i shfrytëzon të drejtat e tina ligjore. Dhe ju në këtë rast si komisioni ministrisë? Si komision, gjitho kërkesë cila protokollohet në arriv, edhe na drejtohet për trajtim, na duhet me trajtohet. Edhe duhet me dhos zgjidhje adekuate. Natyrisht ju i mbroni edhe interesat e ministrisë? Normalisht po. Po në këtë rast ka pas pal tjera që kanë qenë pak noqëra, e kini konsultua ta, mos dikujt po i hyn hak kë ndryshim i rrugës? Ja, se traseja nuk ka ndryshu vetëm të rreth rrotullimi, sepse kjo faktikisht ka qenë parcela e parë e dytë, kështu që nuk ka pas involvime të parcelat e tjera. Parcelat tjera ka qenë më e vogla në rrethin, kështu që na ka marrë mendja që mirë është të bëjmë zgjidhje, pasi që interesat e palëve tjera nuk i prek. Po, te ne kanë ardhur realisht kanë jenë anku dy palë, cilat po thonë që tash me ndryshimet e reja, qysh edhe mundeni me po në atë fletën ato, prek edhe parcelat të tjera, pra dikush po pra ato po e lëvizje të dëmtohet. vogla. Do më thonë që aty në asnjëve, kur e kemi analizun, nuk i defunksionalizon. Se do më thonë, në qoftë se një parcelë e ndojnë për gjysht, atëherë të vogël, atëherë ajo mbetet e pashfrytzuar. Edhe ose duhet me shpërndsy të tërën, ose nuk më me lënë ashtu. Zotë Merofci, dikush mundet me thonë që ky ndryshim i kësaj rruge, në këtë rast kyçja në Unazë, ka ndodhur sepse familja e cila është pronare e tokës është e afërt me një parti që tash është në pushtet me Lëvizjen Vetëvendosje. Çka thoni ju për këto? Po që neve s'na interesojnë opinionet politike, neve na interesojnë opinionet ligjore, edhe na jemi bazuar në ligj, edhe tash ku të prekëm, është i takon dikush një subjekti. Sidomos në Kosovë dihen këtë me emra e mbi emra, kështu që ajo fare s'ka ndikuar. Me konkoni një pozitë tjetër, një hapësirë tjetër, që interferon këtë trasën atër nëse shumë prek. Po ka qenë fund të trasës edhe kështu që minimalisht ka reflektuar të parcelat tjera. Edhe nuk janë që është më rëndësishme, asnjë nuk është defunksionalizuar. Sepse s'mujmë me i sakrifiku parcelat tjera për një parcelë. Pra nuk ka pas tendencë me pas ndikime politika në këtë rast. Na zyrtarët shërbys civil që jemi, na i nështrojme ligjin, asë një diktati politik, asë një herë nuk i nështrojme. Si komisiona keni qenë djeni që parcela për cilën është bërë pra ankesa, kërkesa, ka që është ble vonë, pra rreth 2 vjetë e gjysmë ka që është ble parcela. Na kemi pa elaboratën e shpërndësimit që ka qenë i hartuar në atë kohë, edhe kemi pas aty një parcelë e madhe është. Po pastaj kemi pa që ajo është parcializuar. Po tash nëse dikush e ka parcializuar, atëherë
gabimi është e komuna se çdo parcele cila është zonë interesi nuk gëzon të ketë transaksione. Kështu që Projekti për tranzitin ishte realizuar në vitin 2016 nga kompania 3D Projekt. Me atë projekt, rruga binte në tokën ku familja Hoti po ndërton objektin. 6 vite më vonë, e njëjta kompani e thirrur për të dhënë mendim, kishte konstatuar se rruga mund të shtyhet për t'i mundësuar kështu ndërtimin e objektit. Alo, përshëndetje, zotni Selami, si jeni? Përshëndetje, mirë, faleminderit. Mos pjo pengoj diçka? Jo, do. Unë jam Valon Fana, pjo thras nga kallzo.com. Po? Zotni Selami, jemi të hulumtu një temë e cila lidhet me një rrugë transit në fshatin Çfarë të Malishevës. Kompania juaj 3D Projekt e ka bën një vlerësim, më mirë thonë e ka dhënë mendim profesional një komisioni në Ministri të Infrastrukturës, ku dhe më thonë e ka dhënë një lloj dritë të gjelbët që munden me ndodhë disa ndryshime. Po, lexoje mirë, aty është e sqaruar ajo çka kam thonë, ona. Kam thonë për në aspektin teknik që mundet, pjesë tjera dhe më thonë është investitori që vendos, që ajo është. A mundet me pas kjo ndërhyrje në kuptimin financiar, a mundet me kushtu ma shtrejt të ndryshime? A keni pa këtu? Nuk besoj, nuk kam bëha si analize, po nuk besoj, ndryshimet mojnë me konë plus minore, nuk besoj që ka me konë ndryshime në aspekt financiar. Juve ju është kërku prej pronarit tokës me bë këtë ndryshime, keni pas në diskutim? Ja, ata kanë bërë një kërkesë nëse s'ka bëjt diko që ka bërë Ministria ma ka bërë kërkesën, nëse jam kontraktori i Ministrisë, tash nuk e di, po ka pas një kërkesë nëse s'ka bëjt për Ministri, po unë e kam marrë kërkesën për Ministrisë, jo për NDI-së, kështu po për Ministrisë. Zoti Selami, ju jeni sigurisht edhe profesionist i kësaj fushë, a janë normale me ndodhë të ndryshime të rrugëve trase cilat lidhen në rreth rrotullime, pra a ndodh shpesh këto ndryshime? Ja, nuk kam çka thon para të punë. Po ndryshon, nuk është në var Bibla as Kur'an, ajo është projekt që mundet më ndryshu, po me siguri ata i kanë pas arsyet e veta, nuk e di, që edhe kështu në telefon nuk e di çka mojnë me atë. Alden nuk shko në ministri, çka do të shikoj, ata janë që është me thonë investitor, mirë me ta çka do të shikoj. Në rregull, faleminderit shumë nderuar. Një listë të gjatë me njerëz kemi tentuar me i taku për këto probleme, mirë po disa prej tyre kanë zgjedhur heshtjen. Heshtjen e ka zgjedhur edhe Ministria. Këtu në Çfarë vepron ish deputeti i nismes Enver Hoti. Pasi ka qenë deputet nga kjo zonë, kemi ardhur me e pyet nëse e di se si ka ndodhur të ndryshime. Nuk e di cilat janë arsyet sepse ndryshohet traseja, nëse prapë sa më është ndryshuar, se nuk e di është ndryshuar, ka ndryshime të cilat mund me qenë ndryshime esenciale, apo ndryshime të arsyeshme ndoshta nga për shkak të kostës, për shkak të ndonjë parametri i cili do të jepte vlerë më të madhe kësaj rruge. Unë nuk i di arsyet, por megjithatë çdo ndryshim i projektit, nëse flasim nga praktikat e deri tanishme, qoftë infrastrukturë rrugore, qoftë projekte të tjera të infrastrukturës të lartë, se kudo që janë, pavarësisht çfarë projekti ka qenë kur bëhen ndërhyrjen e ta, atëherë nuk është çështja për të lavduar, nuk i vjen era, mirë si thot populli, pak i vjen era hudhër, dhe mbetet më pa. Unë nuk kam informacion as nga niveli lokal, as nga niveli qendror, por çka është më e keq as nga niveli nga fusha mediale apo nga informimet publike që do duhet me ndodhë, sepse tek e fundit e gjitha projektet janë në shërbim të qytetarëve dhe duhet të jenë në funksion të qytetarëve dhe të barazisë të qytetarëve. A duhet me ndodhë ndryshimi trases? Mendoj që nuk duhet me ndodhë. Jam i bindur që nuk duhet me ndodhë dhe nuk duhet të ndodhte, sepse ne përpos asaj që ndoshta e lëndojmë kostën, që nuk kam informacion, por mund të lëndojmë edhe njerëz. Janë dy atakime që mund më bon. Munden më godit palë ma të dëpt, ata qumë kështu kushtimisht, se të gjithë jemi të njajtë, edhe do duhet jemi të njajtë edhe para ligjit,
edhe mund të ketë goditjet e kostes, ndoshta që nesër pas nesër ato i merr barë institucioni, ndërsa sektori privat e vazhdon jetën e vet, dhe unë jam një përkrahas i madh i zhvillimit të sektorit privat. Amo duhet të jetë në kushte gjithmonë të një respekti ligjor. Nëse ka diçka që s'ka shku në rregull në planifikimin e kësaj transeje, atëherë dikush duhet mban përgjegjësinë, sepse ajo është paguar, edhe është realizuar nga njerëz profesionist. Me sa mbaj mend atëherë ka pas një kompani e cila është angazhuar në këtë drejtim, dhe nëse ajo kompani ka nxjerr gabime në realizimin e këtij projekti, do të thonë fazën e planifikimit po flas, atëherë ajo duhet të pas një kosto. Ku i ka defektet? Pse po i bën ndryshimet? Unë nuk du të besoj që ka pas ndonjë interferim nga zyrtari, nga familjari që është në skenën politike, dhe është, si me thonë, aktivist dhe zyrtari i lartë i Lëvizjes Vetëvendosje, nuk besoj që ka pas, po megjithatë na duhet të mësojmë diçka, edhe duhet të më kthy te vendimarrësit. Dhe vendimarrësit janë në ministri. E këtu duhet të shifet nga ministrit e poshtë. Vendimarrësit janë edhe në komunë, edhe në kompaninë e cila ka dhënë arsyeshmërinë për ndryshimin e trasës. Këta janë vendimarrësit. Unë nuk du të bi, siç them, në atë luftën që ka pasën të përmenimin tim shpesh herë të dytë politika e Lëvizjes Vetëvendosje dhe eksponente e Vetëvendosjes, që nga Malishevë deri lart. Nuk kam të dhëna që partia ku unë kam bashkëpunu me ta që ka bon ndërhyrje në rastet e tilla ose rastet e ngjashme. Nuk kam dhënë, fjalë ka, po dhënë nuk ka. Unë s'paku nuk jam informuar. Njerëzit kanë mujtë të ndërhyjnë, nuk kam qenë asnjëherë pjesë ekzekutive, unë kam qenë gjithmonë në stafin politik. Edhe në parlament, edhe në strukturat partijake, kam qenë në stafin politik, prandaj për ata kursejna shumë me godit për vendimet e ekzekutivit, me i godit eksponentet politik. Për ata thash e kanë lujt një politik, ju të pas, ju të shëndosh eksponente Vetëvendosje, nuk kanë zgjedh mjete, po tash po i vujnë pasojat, tash po i vujnë pasojat, se kanë godit ult dhe po morrin goditje të ulta dhe veprimet të ulta. Nuk është lehtë ashtu, nuk është e vështirë me bajt barën që e kanë marrë ta kur janë ardhur në pushtet, edhe barën që pe bartin tash me veprimet e veta. Dhe mendoj që kjo barë e rëndë do ta thënë ditë kurrizën e tyre të lodhura, se tash e kanë një kurrizë të lodhura, dhe do ta thënë pikërisht barra e tyre që kanë ngarkuar mbrapsht dhe janë duke e trajtuar lakmueshëm. Përgjegjësia duhet kërkohet nëse ka shkelje, nëse ka devijime të paarsyeshme, të pa baza, ose që me thonën mbështetëse për dikant tjetër, aty duhet kërkohen në Ministrinë e Infrastrukturës, pra të Ministri Zoti Libornaliu, e deri të komuna, nëse ka dhe komuna ndonjë pjesë të veten që mban një barë, se shikon, unë mendoj që kur ka interesat të gjithë bashkëpunojnë në rrugës, pa dallim partish. Apo thoni që edhe komuna ka mujt më përzi? Unë nuk thash që ka mujt më përzi, po në rrugës bashkëpunojnë të gjithë. Eksponent saktu më fjalla, nuk po thomë në direktivat, politik bërësit, drejtusit, por në administrat ka unë një mëri sektorësh, të cilët i kanë të kompetencat e veta, i kanë të drejtat e veta. Dhe asnjë keqje në këtë vend nuk bëhet pa përdorimin e administratës, qoftë në nivelin lokal, qoftë në nivelin qendror. Punimet këtu në objektin e familjes Hoti janë duke vazhduar, ndërsa ne mbesim me shpresën që dikush do t'u jap përgjigje banorëve të tjerë, të cilët nuk janë informuar se nga do t'i bie traseja e rrugës dhe cilat prona do të prek shpronësimi. Ne do të vazhdojmë të monitorojmë këtë rast dhe mbesim me shpresë që Ministria do të na ofrojë dokumentet që zbardhin në tërësi procesin. Shikues të nderuar, ishte ky raportimi për ngjarjen e cila ka ndodhur në Malishevë dhe ndryshimin e trasesë së rrugës, për shkak se familja Hoti po pretendon me ndërtu një objekt aty dhe ka nisë në fakt një objekt, dhe kemi pa rrugën e cila është ndjekur për me ndru
trasenë e rrugës vetëm për faktin që familja pretendonte me nisë një objekt aty ndërtimor. Dini shikues të nderuar që në vazhdimsi ndikimi politik në përcaktimin e traseve të rrugëve ka qenë pjesë e hulumtimeve tona, pra kemi fol prej fillimit të emisionit tonë në momentet kur autostrada apo rruga e kombit kishte kaluar në pronat e zyrtarëve të komunës së Malishevës, të cilët kishin përfituar një numër të madh të mjeteve financiare atko nga shpërndësimet e autostradës. Kemi fol po ashtu në emisionin tonë për shpërndësimet e ndryshme të cilat kanë ndodhur për zonat me interes të veçantë dhe ndikimin politik. Ne do të vazhdojmë po ashtu shikues të nderuar ta trajtojmë edhe këtë rast për me pa nëse ndikimi politik e kishte siguruar beneficionin për familjen Hoti. Besim me shpresë se Ministria e Infrastrukturës do na ofrojë dokumentacionet për me pa arsyeshmërinë sepse është ndryshuar traseja rrugës dhe nëse ndryshimi i trasesë së rrugës do të sjellë më shumë përfitime për qytetarët apo do të arrisë kostën e kësaj rruge dhe kostën e shpërndësimit. Përgjigje këto të cilat ende nuk kemi mujt me nxjerr për shkak se nuk I kemi dokumentet dhe nuk kemi mbrime I madh edhe përkundër faktit që kemi prit për rreth 15.000 marrë të dokumentacione. Besim me shpresë në të ardhmen do I marrëm dokumentet dhe do ju njoftojmë shikues të nderuar për rezultatet e hulumtimit tonë. Ne kaq po e lëmë me Malishevën, ndërsa tani jemi nisë në drejtim të Mitrovicës ku kemi pranuar një denoncim se njëra nga kompanitë e këtij regioni nuk I respekton në plotësi rregullat e sigurisë dhe ligjin e punës, po shkojmë atje për me kryer një inspektim bashkë me inspektoratin e punës dhe me pa nëse denoncimi ishte I vërtetë ose jo. E kemi bart informacionin tek inspektorati dhe tani me autorizim të kryeinspektorit Krasniqi është nisë një inspektim dhe po shkojmë me I pase si do të rrjedh ky inspektim në rajonin e Mitrovicës. Raportues anonim në platformën për të drejtat e punëtorit në kallzo.com kanë denoncuar një biznes në rajonin e Mitrovicës. Fjala është për një biznes prodhues në të cilin është kërkuar inspektim për respektim të ligjit të punës. Me autorizimin e kryeinspektorit Krasniqi, 2 inspektor nga rajoni I Mitrovicës marrin detyrat për të kontrolluar këtë biznes. Në inspektoratin e punës në Mitrovicë kemi pranuar 2 ankesa nga palët ankuese lidhur me shkeljen e të drejtave të punëtorëve në një subjekt juridik, sa I përket marrëdhënies punës, mos lidhjen e kontratave të punës, mos pagesën e trustit pensional, vendimet e pushimeve vjetore, pretendime tjera nga marrëdhënia e punës, të cilat do të dalin për inspektim për të konstatuar gjendjen dhe shkeljet e pretenduara nga pala ankuese, si dhe nga aspekti I sigurisë dhe shëndetit në punë. Në momentet e para pasi arrin në biznes, inspektorët fillojnë të legjitimojnë punëtorët. Kërkohen të dhëna në mënyrë që të kontrollohen rregullësia e dokumentacionit të tyre. Ose e llogarit e rëndshtunën ka shtator në tunellitë të tjera. Mirë po, momentin që I bën 42 orë. Mund të pagu çaj 2 orë që shtek. Që sa punë këtu? Që 5 minutë. Ku I keni pajisjet, ku ke kapede. Se s'keni, plonë. Duaj, përdoni mostë. Dëgjoj se nvesh. Jo, s'keni. Se sa punën? 13 vite. Ku I ki pajisjet? Pajisjet, ku I ki kapede. Ku I ki pajisjet. Pajisjet personale. A I merë pushim 20 ditë në vetë. Po I marë pushim në vetë, one ma shumë se 20. Këgja ma shumë bile. Varsisht so bjen burë gjatë binit. Ka pos ras 2 muje gjysë nuk I marë punë hesh, as I ditë vetë. Ata ka pagu për? Po, gjithë. Sa orë njavë punane? 85. E në kontratë që shekia e denat, kujtohet kërë kënë është? Sa punën një? Ase ke lezu asë si ka kolegës konkret? Jo, se sa vite. Që sa vite? Pushimin që shemen, pushimin vjetë? Se sa vite, ha? 4? Ama vetë shkoni tu, po du me shku në pushim nesër, mas nesër në drejtë, thotë okej. Ne vendim një dokument, diqka asë ti nuk e mush një kërkes, asë ata nuk ta jepi një vendim. Po mënë me mush, sa kërkem, po ty e ke bane. Nuk ka problem për shumë, po në që 15 vita ma shumë për në maj vjetë për në. Sipas protokollit, kompanitë e tilla duhet të kenë pajisje të ndihmës së parë dhe ato kundër zjarrit. Inspektorët konstatojnë se pajisjet janë vendosur sipas rregullit dhe kompania respekton standardet. Paratë kundër zjarrit, kutin për ndihmë parë,
Afati. A kanë tiketat apo mrena tu? Bëri me afati. Tin muj, në ta. No, vitin në sta drejt. No. Mirë. Bine, Silna. Shëndetje, një lutë. Ja, vlet ju. Mirë. Kutin për ndin parë. Kutin për ndin parë. Tjetër? Ka tjetër? No, dy me ko. Edhe tjenë në të minë slotë, Edhe me në shpako. Me po afaten, kur i keni atestu? Shqyqyve lau. Nuk ka shumë atë. A ti në përdur dikosh? A kin... Punëtor që është i trajnuar. Specifik që është i trajnuar. Po, për me përdur. Unë s'kom njëk me i trajnuar. E për ta është ndodhë rasti, qështë për të kur nuk din, qështë e përdur? Shkuj me thonë që jemi trajnuar, përës në Jo, më falë, a ditë për hamë... Ja, që i trajnuar për tësë jam. Për më i trajnuar dhe të më konë. Kutin për një bërë, nga të rëgërë. Inspektimi vazhdon për të kërkuar të dhëna për respektimin e orarit të punës. Sipas ligjit, punëtorët duhet të punojnë nga 8 orë në ditë. Në raste të veçanta, puna lejohet edhe më gjatë me marrëveshje paraprake dhe me pagesë shtesë. Punëtorët ka sa punën ditë, ka sa orë punën ditë? 8. Pej 8 vend 5. Pej 8 vend 5 në nëmë? Një orë pushim. Një orë për gjysore pushim vend. Një orë e kem na. Radha i vije edhe kontrollit të pushimit vjetor. Sipas ligjit, punëtorët duhet të pushojnë për 21 ditë brenda vitit kalendarek. Pushimin vjetor e dy copa. Tani do të më këshymë kontrata, do të më konë këshë në marë. 28 numër të të më. Zakonisht me që kushe lyk ka pushimin vjetor, ja bojna që është në mënyrë shkrumë. A bojnë në të shërurën. Po, falë. Këtu është sezonale. Dhjetorin, gjysën e nëntorin, janarin e gjysën e shkurtit nësë për nëjnë ajsë. Tani nga që ato i bëjmë që të kompenzime të këto... A i shrunë dikon kontratë? I shkruj për. Të të me njëftu? Që kemi njëftu në që 3 vjetë ato tonë, 3 mujë nësë për. Momentin që kish pasën kontratë specifikune, që ta 3 mujë s'kina me përnuj keni pushim, edhe fajtohet e në shkrumë, aj që e kanë atë vend punët, me që ato kushtet? Jo, qërë vishë pak, s'kam nevojnë me jashtu kontratë, se kjo kontratë e vlenë për 1 vjetë. Momentin që s'punoj me rrënë të shpia, paga i shka. Ta shkoja që s'pagëm se m'ja shkru. Pas kontrollit të pushimeve, radha i vije kontrollit të rregullave të sinjalizimit. Inspektorët vërenë se punistja nuk ka shenja sinjalizuese të cilat në rast të rreziku do të orientonin punëtorët se nga është dalja dhe nga janë daljet emergjente. Kjo do të cekët në raportin e inspektimit. Kur pa shenjë nuk përshë. Sinjalizuse, udhëzuse, orientuse, obliguse. Kur pa shenjë në to. Gjatë inspektimit, inspektorët kanë vërejtur se punëtorëve mungojnë edhe pajisjet e punës. Kërkohet dëshmia se të njëjtat u janë dhënë punëtorëve për të argumentuar se punëtorët janë pajisur. A ke pajis punëtorët me pajisje personale mbrojtëse? Listën për pajisje personale mbrojtëse, me në nënshkrim, a ki? Te shka marrin kur dojnë. Merë njënën për këtë një që ka të ku i kemë të shë me fasë. O letër se kom lanë që i kemë marë. Kompania obligohet që në një afat për 5 ditës të sjellë në inspektoriat dëshmit e pushimeve vjetore, të bëj vlerësimin e rrezikshmërisë në punë, të sjellë evidencat e hyrjes dhe daljes së punëtorëve, të dëshmoj pagesat e orëve shtesë, e po ashtu certifikatin e trajtimit dhe shëndetit në punë. Për punëtorët, e po ashtu certifikatat shëndetësore. Dhe
vetë që ato më shkru që kam e t'i Dëgjë, gjatë inspektimit konstatu evidence për hyrje dalje. Kërkesat dhe vendimet për pushim vjetor. Punëtorët që punojnë jashtë orarit të rregullt punës, do të me paguar. Me mojtë evidencë. Nga siguria dhe shëndetin punë, duhet me prezentu certifikatën e trajnimit punëtorit për me përdor aparatet kundërzore. Po, me përdor aparatet, që në asë nevojë, rreziku. Me pas, do të me qeni trajnumaj. Listën e pajisje, e tash nga prezentën. Listën e pajisje personale mbrojtëse, me emën, me mbiemën, me gjitha që ka morë punëtori edhe në nëshkrume. I pam që i shiqumi kishin punëtorët, po nuk i kishin komplet, sigurisht, nga shta ka qenë vendin punës me bon vlerësimin e rrezikshmërisë për vendet punës nga firmat e licencume, edhe kontrollimin mjekësor të punëtorëve për aftësi psikofizike. Në shkruje, edhe e kini afat për 5 ditës më na prezentue. Inspektorët kanë përfunduar inspektimin me konstatimin e disa shkeljeve, të cilat pritet të shënohen edhe një herë në raport pas afatet që i kanë dhënë kompanisë që të sjellin në inspektoriat dokumentet që i mungojnë gjatë inspektimit. Nëse kompania do sjell dëshmi se këto gjëra janë përmirësuar, kompania nuk do të ndëshkohet ashtu siç e parashë ligji i inspektoriatit të punës. Sa po përfunduam inspektimin në subjektin juridik në të cilin pretendoj për shkeljet e drejtave të punëtorëve nga marrëdhënia e punës dhe siguria në punë, kemi hartuar raportin zyrtar dhe kemi konstatuar shkeljet e pretenduara dhe për shkeljet e konstatuara do të merren mosa sa i përket marrëdhënies punës dhe sigurisë në punë. Do të hartojmë një raport zyrtar të inspektimit dhe do të merren mosa. Shikues të nderuar, i pam të dhënat nga inspektimi i inspektoriatit në biznesin në fjalë, ajo çfarë është me rëndësi me u cek në këtë rast është që një pjesë e madhe e rregullave të ligjit të punës dhe rregullave të sigurisë në punë janë respektuar në këtë biznes, megjithatë ka disa vërejtje të cilat pritet me u implementu në të ardhmen pas inspektimit në fjalë. Pra duhet me kuptuar shikues të nderuar që në shumë prej rasteve inspektoriati i punës nuk ka vetëm qëllim dënimin e bizneseve, mirë po edhe edukimin e tyre për me avancu rregullat e sigurisë dhe ato të punës. Siç e paralajmërova shikues të nderuar, ju mund të raportoni në secilin rast kur ju keni dyshime apo keni informacione që ligji i punës nuk është duke u respektuar, mund të futeni në kallzo.com dhe të ndarja për raportimin e shkeljeve të drejtave të punëtorëve. Ne i mirëpresim të gjitha raportimet prej anës juaj. Vazhdoni me na shkruajt në këtë pjesë për shkak se deri më tani kemi pasur mbi 100 kompani të cilat janë inspektuar dhe kemi pasur bukur numër të madh të gjetjeve të cilat i kemi hasur në këto zona. Vazhdoni me na shkruaj në platformën tonë, ndërsa tani shikues të nderuar do vazhdojmë me transmetimin e intervistës me Nancy Soderberg, drejtoreshën e NDI, të cilën e ka zhvilluar kolegja Jeta Gjara. Intervistë kjo e cila flet për një përvojë bukur të gjatë të zonës Nancy, përfshirë këtu përvojën e saj me administratën e ish-presidentit amerikan Bill Clinton dhe momentet kur kishte ndodhur edhe bombardimi i Jugosllavisë. Ta ndjekim këtë intervistë. Ms. Nancy Soderberg, welcome to Kallzo për një me. You run National Democratic Institute and had an amazing career working for the Clinton administration, the third-ranked officer in National Security Council of Clinton administration. Before we talk to you about that time, tell me, what is NDI doing now in Kosovo? Well, first of all, Jetta, thank you for having me, and it's an honor to work with Baron and all of your colleagues and trying to promote valid information for all the citizens of Kosovo, and I appreciate the opportunity. What is NDI focusing right now in Kosovo? NDI has an amazing legacy here in Kosovo. It's been here for 23 years and was, of course, honored to have Madeleine Albright as our chair until her passing last year. So it's very dear to all of us because of her legacy. And personally, we'll talk about this a little bit later, but I also worked on Kosovo under President Clinton, so it's a spot that's been near and dear to my heart, so it's just a real honor to be here.
NDI works in a variety of areas. First and foremost, our biggest piece is on gender and inclusion, trying to promote gender equality, equity for all pieces of society, inclusion of all groups here in Kosovo, and that's now we've done a lot on that at the local, on the national level. We're now going into a lot of the municipalities to try and really have an impact there. Secondly, we work very closely with the Parliament. Since 2001, we helped develop the rules of procedure, transparency, the basic work of an assembly, and we're deepening our work there, working on post-legislative scrutiny, more on transparency, starting to build a parliamentary institute, which would give the members of parliament adequate resources for research and doing their jobs. And then we have a very robust program on information integrity that I believe Baron is quite familiar with, trying to develop awareness of this threat. There's a lot of foreign influence from particularly Russia and China. And you can't have democracy function without an informed citizenry. And as we do that, we work with CSOs, members of parliament, the mayors, the local councilors, and a lot of CSOs across this country trying to weave all these interlocking pieces together to try and strengthen democracy here in Kosovo. So it's a very complex, integrated program. We've just launched a new one. It's funded by the USAID, so we appreciate USAID support, and the Swiss SDC has come in on the gender component for this next 5-year program. So we're able to do a lot. I would like to know on gender inclusion, since you opened up with the first work of NDI being gender inclusion, I want to know how much do you see Kosovo has improved in including women in politics and elsewhere? Kosovo has made great strides and is a model for many countries around the world. You've had 2 women presidents. As an American, I can't even say we've had 1 yet. You were the first woman to be at your post. Yes, I was. But the U.S. still hasn't had a woman president yet. Kosovo's had 2, and I think Kosovo can be very proud of all of that. You've had a record number of women elected to the parliament without the quota. You've got deputy prime ministers and ministers, so really record. The political parties are working on trying to have 50-50 candidate lists. We're working with the local municipalities to promote gender equality. So Kosovo has come a long way. What we've seen is less progress at the local levels, where women face patriarchal old ways of doing things, where women are pushed into traditional roles, kept from having a full plate at the society. And this was one of Madeleine Albright's biggest campaigns, like, why would you leave half of the society outside of the decision making? When you have full equality in decision making, you get much better outcomes, and the research shows that. So we're working very hard to make sure that Kosovo can also push forward the gains at the local level. That for me opens up immediately the subject where NDI is most known in Kosovo for, in helping prepare our politicians for campaigns, election campaigns, training them. But I also know you've been involved in the new election law, advising our leadership on the new election law. What are the deficiencies and what is the progress in that law? Can you break it down? Yeah, actually, NDI did not work with them on that directly. We've been very involved in the development of election laws and observing elections over the years. But now we've stepped back a little bit from that because Kosovo knows how to do it well, and we're very proud of how far they've come. That said, democracy is always a work in progress. There were a lot of NGOs, not us, but other NGOs, who had some comments on what they would have wished to come. So I think it's important to have an open conversation as the elections go forward and always are evolving. We have this in the United States. We're always debating how to do our best elections. So I think the process is one that always has to be transparent, always take into the views of the decision makers, the CSOs, listen to those who have criticisms and voices. Here at NDI, we've been working with the government on, we've created a gender policy strategic network, which has all the parties, government and CSOs, and we've been pushing for all the parties to have 50-50 on their candidates list, and I think that's one thing where we're trying to have an impact. We're working directly with the parties. That's very helpful, 50-50 on the candidate list, but would you say it is
too much if we asked for the quota to be raised to 50%? The quota is actually something that has helped Kosovo get to women being elected without the quota, but I think the quota is still needed. There is a debate of whether to raise it to 50%, and we'd be fine if that happened, but I think that's up to the Kosovars to decide. But what we want is the aspiration of 50-50, and that the starts reason with why the I'm parties. asking this is because we see a feature of political parties not investing in women. All the money for campaigns goes to men. The space on the media as well is not given to women. Therefore, there is a need for women to be pushed through quota. I would say that applies to the whole society as well. We are working with the political parties to, look, the elections are a couple years away. We're working now to say, let's identify candidates and make sure that they're ready. What happens because of the quota often is at the last minute, they're just put on the list and they're not prepared. And that doesn't help the party, it doesn't help the country, and it doesn't help the candidates. So we're working with them to identify them, make sure that they get the network, the mentoring, the financing, and the training that they need to be able to actually win. Now, from our monitoring of elections, one of the biggest faults right now of Kosovo that it has appeared that is still present is the fact that we don't have electronic system of voting. I'm very curious to know whether NDI advised to digitalize the entire voting system, because complaints, there's been serious complaints that we cannot anymore we are not managing to fight as external monitors, complaints that they're stealing of votes within the party, that the option for 5 MPs to be chosen from each party is getting abused by commissioners because we have no electronic system of voting. Has NDI tried to advise in this direction? As I said, we've sort of stepped back from the election pieces of that. We have been trying to get electronic voting in the parliament. One of the work that we're doing there is to have this new rules of procedure implemented, and it would be good, because we all saw in the pandemic, the need for these things. So we're trying to have that in the parliament, but we haven't really been working on the actual technicalities of the voting here. Do you understand that our electronic voting is not working at the moment? The system is down, Yes. hasn't worked in the parliament. Has it been explained to you why? Have you asked? I'm putting you in a I have not asked exactly why. We have a whole team that asks those questions. Yes. I personally have not asked for the why. And does NDI have a position or advice in what is the best policy in dividing Kosovo in zones or not, in election zones? What is NDI's advice on this? The system that you have here is very complicated, and as coming from the United States, it's one that is confusing to outsiders, I think. I've asked quite a bit, why is there just one zone? Because I ran for Congress in one district in Florida. You have a constituency, and many systems work that way. There's a whole history of the reason that partly demographic, part politics, that it was one, and it's a small country, so it can work. There is no will right now to change it. I think it's going to be a long time before there's a decision to have districts like most other countries do. So I don't actually expect that to happen right now. I don't think that was even considered. It was pretty much off the table in this most recent round. So I think that's going to be a long time coming. The goal here is to make the current system transparent, open, and inclusive for all of the elections here. And I think the criticisms that were out there on the new elections laws has to be an open conversation. Democracy is never finished. You always have to work on it. You've seen the setbacks in the United States, and we've realized that our own system is very fragile. So these debates are critical to have, and
never be afraid to change, always try to invent and modernize and keep changing, and having these debates are critical. So I think it's a healthy step forward, and I think the conversation needs to continue. And one of the recent controversies has been the fact that controversies, but also new policy, maybe good, maybe bad, I just want to hear what you have to say on it, is the fact that our MPs have requested each to have an assistant. So 120 MPs will be allowed with a new regulation to each have an assistant, a research assistant, an advisor. What do you think about this policy? Look, NDI has worked with the Parliament since 2001. We know the challenges, and the amazing progress that they've made is impressive. So, what is impressive exactly? Well, it's one of the most transparent parliaments in the region. It is viewed as one of the more effective, responsive areas. So we've worked to have a forum for transparency where you're trying to make the budgets open. We worked with for 10 years to update the rules of procedure. That happened last summer. That makes it open and more transparent. And now we're working to have a code of ethics developed, which I think will happen. We're working with post-legislative scrutiny that looks at what happened and making it public. And we're then working with to set up a parliamentary institute, which will provide research and support for the MPs to do their job. But yes, MPs should have assistants. They should have offices. I worked in the Congress and the US Senate for 6 years. You can't work if you don't have the resources to do it. So I think the Parliamentary Institute will help. MPs need to go through trainings when they come in. They need to have resources. They need to have people who they can ask a question. So I think investing in the Parliament to make it more functional, being able to keep the MPs informed, you can't do it on your own. And I think the Parliamentary Institute will be a major step in that direction and giving them the resources there. But they need offices, they need a research center, they need staff, and all of that goes into a functioning parliament. And I think the parliament here has gone a long way in solidifying the strong democracy that Kosovo has. But as I said earlier, democracy is always a work in progress. So if democracies are work in progress, and we talked about the parliament and gender inclusion, now I want to get to asking you a general question about Kosovo's democracy deficiencies. Tell me where we spoke about where are we doing well. I'm impressed you say our parliament is the best. Most people are somehow frustrated that it doesn't move quickly enough to approve many laws, because this country is in constant need of renewing laws. But tell me on other fields where NDI has identified that there is a democratic deficiency. There are many problems in Kosovo. I don't mean to gloss over some of the challenges that they're faced. There's corruption, there's patriarchy, there's lack of women in politics. I think one of the biggest challenges is online violence against women, a double standard. When women get into politics, it's about how they're dressing, what's happening to their husbands, where there's their family, how their hair is, have they, stepped out of the gender norms that this society accepts. And it's a deterrent for women to engage in online violence. So roles like Byrne and others need to call it out when they see it. The other thing is to put women on TV, put them in panels. We have an effort to try and get politicians to never appear on a manel, which is a panel of all men. And some of the ambassadors here have committed to do that. Some of the leaders have committed to do that. It's important to make sure that women are seen in those leadership roles. The same as we don't work on the business sector so much, but the same problems are there. And this is a global problem, not just here. I think some of the major challenges here are lack of a job. The unemployment rate is difficult. The war in Ukraine and the rise in prices has made it hard for everyone. Half of the youth want to depart Kosovo if they could. So you face an effort where the best and the brightest of the next generation want to leave. That's all the more reason to get them involved in politics, change this country.
The environment, you've got a lot of challenges with the environment, the wild dogs, infrastructure, all of those are major problems. But if you look I want to stop here because I'm impressed that NDI has come to a point that is not anymore one of the few donors that has decided to work on corruption in health and corruption in the environment, because this is something that other donors say, we cannot afford to help you on this, we'll help you on general democratic corruption, rule of law, but health and in the environment, it's up to you guys. You sort it out with your institutions. Why has NDI decided that it is a democratic institute, but it will have a wider view of democracy and will look at health and environment? Those are one of my favorite projects of NDI because they are a conversation about the environment and health, but also bringing together all ethnicities to the table. They don't think of it as an inter-ethnic discussion. They think about it as an issue of solving a problem that their generation faces. And so you can promote the issue of health or the environment, but also getting people to sit down and solve a problem. And I think empowering the younger generation to realize that they can have an influence. And we're hoping that their recommendations will begin to get implemented there. And the two problems, you think, oh, that's not democracy related. It's very much democracy related. If people have healthcare problems, they're not going to participate in the society. The environment affects their health. It's dangerous to have polluted rivers and waterways. And so it is a way to promote democracy by inclusion of all sectors, women and all communities, and learn how to advocate and see how government can work if you engage it. I always say that democracy works if you work it, and it's hard, but it engages them to sort of show, yes, you can work the system and have democracy improve the society. It also helps keep the youth engaged in this country and realize that they do have a future here. I now want to talk about your amazing career because you worked for one person that is much loved in Kosovo, rightly so, Bill Clinton. Tell me, how was it like to work for Bill Clinton? What sort of guy is he behind the scenes? It's the most amazing experience of my life to work in the Oval Office as a very young woman in a very powerful position. In 1990s, right? Yep. I started my career with Senator Ted Kennedy in the Senate and left to keep doing losing presidential campaigns. And then in '92, the same 200 people work on these national campaigns. And so one of them called me and said, would you come work for Bill Clinton? He was 10% in the polls at the time. And I'll never forget. Would you come and work for him while he hadn't won yet, right? Right. It was campaigning. It was in the spring of 1992. Everyone was assuming that George Bush, who had just won the Gulf War, was going to get reelected. He was at 90%. Clinton was at 10%. And it was Ted Kennedy who said, he's going to win. And I looked at him and I said, oh, you must be a hopeless romantic. And he said, yeah, I might be that, but he's going to win. It's about the economy. Bush's numbers are inflated. Go take the job. So I was his director of foreign policy from June of '92 until we won in the fall, and then I went to the transition in the White House. And he's an incredible person. He had a strong interest in trying to use American power where you can, and he always thought that the U.S. had a role to play in the Balkans. The Bush administration tried to say, we won the Gulf War, we won the Cold War, let the Europeans take over the European problems. And what that administration didn't understand is that the U.S. was still needed to drive. And to this day, the U.S. leadership is still needed here. So he had the instincts right. Same on Northern Ireland. We did a lot on Northern Ireland and had peace there. So he's an incredible person and he loves Kosovo. Reading your book, there is one moment that there was news that hundreds of Muslims had died and had been killed by Serbs in Bosnia. He is playing golf in the Rose Garden and you are walking towards him and you explain that while he was hitting the balls, he was saying, Nancy, why am I not getting good advice on Bosnia? Because he was upset that people had been killed, he saw it on TV, and he thought it's his fault for not getting good advice, for also not doing something about it. I find that moral compass quite amazing. So tell me more about how the person's temperament and moral compass led to us
Kosovo, an intervention here. How was that journey? It was a long time in the making, but always at the heart of Clinton's instinct. He understood that the U.S. had a role to play in preventing another war in Europe. He understood that instinctively and wanted to do more from the day he took office. Frankly, from the campaign, we had all these arguments in the campaign of how far can you go? And he always felt we should arm the Bosnians if we're not going to fight for them, and was told no, no, no for 2.5 years because we had to defer to the Europeans and the UN, who had a policy that turned out to be too weak. And it was only after we kept seeing the killings. And actually the putting green scene was Jacques Chirac, the new president of France, had just announced an initiative to send a rapid reaction force of 10,000 troops to Bosnia, which we knew would not be enough to solve the problem. But you know, Clinton saw that as an initiative, says, why aren't I doing that? And we were in the middle of developing a much stronger position to have the U.S. lead. Europe could come if they wanted to, but we would lead, and we would marry force with diplomacy. One of my regrets of serving in an administration is that we couldn't act faster. So more people had to die here in Kosovo, also in Bosnia, the Racic massacre, the Srebrenica. We had to watch that happen. It was one of the most painful periods of not moving. But President Clinton, from well before he was in the White House, knew that we should be doing more. And we had a military that didn't want to act. We had a whole system of government that yes, the President of the United States is the most powerful man in the world, but he's not all powerful. And trying to change the ship of state when it's anchored to the UN and to Europe is difficult, but he did it. And I think it's one of the things he's proudest of. I want to read a part of your book that explains what led to the change in the US policy to want to intervene, to help Bill Clinton intervene. You describe the moment where you got news of Srebrenica happening. I want to read it. Human Rights Watch recorded the testimony of one eyewitness to the massacres. The Serbs, he said, picked out Muslims, interrogated them, and made them dig pits. During our first day, the Chetnik Serbs killed approximately 500 people. They would just line them up and shoot them into the pits. The approximately 100 guys whom they interrogated and who had dug the mass graves then had to fill them in. At the end of the day, they were ordered to dig a pit for themselves and line up in front of it. They were shot into the mass grave. At dawn, a bulldozer arrived and dug up a pit and buried about 400 men alive. The men were encircled by Chetniks. Whoever tried to escape was shot. By early August, Clinton and his advisors were shown haunting photos from the US spy satellites. The photos, which the administration soon made public, showed large patches of freshly bulldozed earth around Srebrenica. As it looked at the haunting photos in the White House, as I looked at the haunting photos in the White House Situation Room, there was little doubt the mounds of earth contained the bodies of thousands of missing males from Srebrenica. How did Srebrenica affect the decision on Kosovo afterwards? I remember looking at those photos like it was yesterday, and the haunting stories that we heard. And Madeleine Albright took those photos to show the world, and you couldn't mistake for what was happening. And we were standing by watching hundreds, now we know thousands, of mostly men, but boys too, just forced to dig their own graves and murdered. And we had not, it was just 2.5 years into our administration. So it galvanized. And you have to remember, this was on the heels of Rwanda, where we all have collective guilt for not having done more to save. That's a whole nother story, but it basically, we were not gonna sit by and watch another massacre go forward. As I said earlier, one of my regrets is that we didn't move faster before Srebrenica happened, but the families of those who died there should take solace in that that was what galvanized us. We can no longer stand on the sidelines. So more were saved because of that, but it's one of my deep regrets that we didn't act before that tragedy happened. At the same time, you speak about defining the Balkans, the Western Balkans and Serbia as American national interest. You
in detail speak about advising Clinton, why is Western Balkans not just European national interest, but American national interest? Can you explain a bit more, how much harder has that become to argue that America needs to be also the policeman of the world, as you talk about it in the book? The U.S. can never be the policeman of the world, and the name of the book is The Superpower Myth, which, because we can intervene everywhere, we should intervene everywhere, which obviously we can't. And so there was, after the end of the Cold War, there was no defining doctrine, which for the last 50 years had been, if it contained the expansion of the Soviet Union, we'd intervene. That's why we went in and overthrew people in Latin America and intervened in Vietnam and Africa, and some good policies, some bad ones. That threat now is gone. We still had the same force, so where should we use it now? And that was what Clinton was faced with, was balancing that. So what he was trying to do through that period is define where he should intervene. And he was faced with Haiti, Rwanda, Somalia, the Balkans, an expanding, growing China. Would Russia be stable? So how do you pick and choose which ones? So how did Kosovo win in that big list? It was never hard to convince Clinton that it was in the U.S. interest to involve ourselves in the Balkans. He knew that instinctively. Same discussion in Northern Ireland. He knew we should be involved. What had happened to him? What had he known, read? Who had he met that he came, even before you speak of, even before becoming president, he knew he had to get instinctively felt that the U.S. had a role to play in the world, and he, the way he tells it is, he was a student at Oxford when the Northern Irish troubles started, and he always thought, why isn't the U.S. involved in that? And it was because the U.S. said to the UK, we won't involve ourselves in that. So he quickly changed that and got involved. And one of the reasons you have 25 years of peace in Northern Ireland is because of his involvement. The Good Friday Agreement was just celebrated in April, and I had the honor of going with President Biden on his delegation, then with Clinton for a whole celebration with Hillary. And it's just one of the most extraordinary peace agreements ever laid. And the women were the ones who drove it. They knew beforehand. So that's sort of a really good example for the rest of the world, including in Kosovo, put the women at the table. So how do you comment the fact there's no women at the table? I think there should now? be. It's a mistake. Have you told our government that? I don't get into what I tell my government, but I strongly believe that, so I'll leave you to figure that one out. But I think with Clinton, he knew that we had a role to play. And how Kosovo came, we'd spent 2.5 years trying to first negotiate with Milosevic, and we fell into what I call the classic negotiator's dilemma. Is you get here's the goal here, and you get a little win over here, and it really turns out that the dictator's trying to just buy time by giving here and no intention of getting here. And we saw that with Milosevic year after year after year. Finally, we married force to diplomacy, got a peace agreement in Dayton, which has its own problems. No one thought that would be the deal 25 years later, but it worked and ended the war. It worked in ending the war. When we watched what was happening in Kosovo, we knew the playbook from Milosevic. We knew he would buy time by little things, but not ending it. And then when we really started marrying force to the diplomacy here, he ethnically cleansed the entire country. And I am always moved by when I talk to citizens here, my colleagues, and where were you on that? I was watching the satellite photos with 1 million people moving to Skopje or to Albania or the mountains. And you say, well, where were you? And they know exactly where they were. A year ago, I was in one of the liberation celebrations with a woman who was on Time magazine with her baby. She was there with the grown-up daughter who was pregnant. 3 generations on stage to say we survived, and that was one of the proudest moments. Like, okay, it worked. So we'd seen it, and we acted quickly. Madeleine Albright has a lot to do with that. She was immediately, but President Clinton didn't need convincing either. So how much of foreign policy you think in the end is also down to not national interest as much as instinct of the right people and their moral responsibility?
It always comes down to national interests. You cannot look at the mother and father of a soldier that you're sending into battle to risk their life and not have it anchored in the national interest. Europe, stability is in the national interest of the United States, always has been, always will be. We face isolationist forces in our country. We took too long to get into World War I, World War II. Ms. Soderberg, cynics would say you could have allowed a few Muslims to die, isolated ethnic cleansing in Kosovo, wouldn't have disturbed the entire European continent. Yes, it would have. So cynics would have looked at it like that. That's how Bush administration thought, right? I'm not a cynic. I am an optimist. Cynicism gets you nothing, it gets you inaction. When you look at what we'd seen Milosevic do, it wouldn't have just been a couple of Muslims. He was ethnically cleansing the entire Kosovo. Millions, that's a lot. And that's not just a couple. And we'd seen that playbook before. And so, and even today, US troops are still here in Kosovo. Almost, you know, it's almost, I think, 659 or something. So can we fast forward to you explaining to us what is the US national interest today in Kosovo and in Western Balkans and Europe? How would you define it? I would define it as critical to the security interests. It's why the US is still here with troops. That's a very difficult decision for any government to make. There's always isolationist forces that want to come home. Because if there's a war in Kosovo, they came home. I disagree with the decision in Afghanistan, another conversation. But the stability in Europe is the reason we fought 2 world wars. We don't need a 3rd world war here. We don't need instability. Bosnia is at risk of being violent again. If the US weren't here, you'd have instability in Kosovo. And just look at what happened in Ukraine. The fact that the Russians have invaded a sovereign country and tried to take it over, it shows that we didn't do enough in 2014 when they took Crimea. It didn't do enough in the 90s when they took Abkhazia and Ossetia and Georgia. This has been a march, and don't think that they're not going to stop. If Russia wins in Ukraine, Moldova's next, the Baltics are at risk, and this region's at risk. The instability that's sowed throughout the region because of what's going on. You look at Russian influence here. The Russian disinformation in Kosovo is real. It comes bouncing from Sputnik into the society here with the narratives. Interesting. Many people don't believe that Russia influences information in Kosovo. Read NDI-s's reports. What does NDI report say about the influence of Russia? We have a report that we put out a couple years ago that traces the stories around, and then we do a lot of polling of what kind of narratives do you believe and what's happening. Can you elaborate? How can Russia, in a country which is so anti-Russian and pro-American, pro-European, how do you explain that Russia has an influence in a narrative in Kosovo? How does it narrate its own narrative here? You can trace the articles, the narratives from Moscow in Sputnik that show up in Sputnik in the Balkans, float around and get reported even in the Albanian press. In Albanian, get translated from Sputnik in Albanian. And it gets bounced around, a lot of it on social media. And if you look at the polls, there's an increase throughout the region in the last 4 or 5 years that I find very troubling. The narratives that are being pushed by Russia, and to some extent China, are that you can't really trust the West. You don't really need democracy. Some of the polling shows that the youth think, well, you don't really need democracy. Authoritarianism can deliver just as well. And that's the anti-Russian narrative. We've seen it in my own country, in the US, in our elections. And that narrative is gaining traction, and most troublingly, among the youth. Not just here in Kosovo, throughout the region. And so I would encourage your readers to read our reports on this role. And we're now working with D4D here, who's doing its own monitoring reports that are terrific. And so back to your question on what are our interests here, if Russia gained a foothold in this part of the world, they will not stop.
And Putin's trying to rebuild this czarist-type empire. I have no idea how the war in Ukraine is going to evolve, but I'm very proud that the Europeans and the US are standing with the people of Ukraine. I applaud the government of Kosovo for welcoming the Ukrainians here, both from Afghanistan as well. These journalists are here given refuge. They welcomed the Afghans when they were leaving. And we have to take a stand here to make sure that the Western Balkans is anchored in the European context and the West. It's core to our interests, and it's under threat now in ways that I never would have dreamed of 20 years ago. We expected Russia to become one of the democratic nations, and it's why the role of NATO is key, the role of KFOR here is true. We need to do more to integrate Kosovo into the West, and we need to make sure that the entire Balkans is clearly anchored in the West and push these Russian influences that are all malign. Now, maybe someday if the Russian government changes and gets back on a path of strong democracy and respect for human rights and dignity, that may change, but right now we need to make sure that it's anchored, and that is core to the U.S. interests. Nancy, thank you very much for being here and writing this book. If people want to read it, because it's also about Kosovo and what led to the intervention, where can they find it? You can get it on Amazon online, or Any plans to have it translated in Albanian? I have not. That's a good idea, though. I might look into that. You should. It's a great book. Yeah, I need to update it. It's been a while. It stops before Kosovo's independence, so there's a whole other chapter there. Yes. Thank you for writing it. Thank you for having me, and thank you for all the work Baron does. Faleminderit. Ishte kjo Nancy Soderberg, udhëheqësja e NDI-t në Kosovë. Shikues të nderuar, në këtë emision kemi ndjekur një varg informacionesh të cilat lidhen fillimisht me informacionet dhe dyshimet se një trase rrugës është ndryshuar për llogaritë të familjes së njërit prej politikanëve me ndikim në vendin tonë. Kemi ndjekur po ashtu denoncimin të cilën e kemi pranuar për të drejtat e punëtorëve dhe sigurinë e punës, po ashtu edhe intervistën mjaft interesante me drejtoreshën e NDI-së të Kosovës. Ju shikues të nderuar, të gjitha materialet të cilat i keni ndjekur sonte në këtë emision mund t'i ndjekni edhe online në platformën tonë në kallzo.com, e po ashtu mos harroni që kallzo.com është adresa juaj për me raportu çdo parregullsi të cilat ju e hasni, qoftë në qeverisjen lokale, qoftë në qeverisjen qendrore, qoftë në raste të korrupsionit apo abuzimit të këtyre rasteve. Andaj, vazhdoni me na shkruan kallzo.com dhe deri në emisionin e radhës, mirëmbëjtje.